lejohet me fol në xhami kur nuk është koha e namazit. Përveç ulemat kanë këshillu nëse është afru shumë namazi, edhe besimtarët janë angazhu me dhikr apo me dua, i kanë ngrit durët për bëjnë dua, atëherë në ato momente është ma mirë mos me fol. Për shembull, e ke fal drekën deri para i qindisja 15 minuta, 20 minuta ose 10 minuta, mbarët sa ka xhamat, ban me fol me njëri tjetrin. Kur fillojnë pastaj besimtarë që afru namazi, fillojnë me u qetësu, me u kthy ka kibla secili, me bë dhikr, me bë dua. Atëherë ulemat ose me lexu Kur'an, ulemat kanë këshillu mos me fol. Bile është interesant, ka prej tyre që kanë këshillu edhe kur të hynë në xhami mos me dhon selam. Mene këtë informat. Jo të gjithë, por ka prej tyre që kanë këshillu, për arsye se dikush është të bën dua, janë ndërprer duan. Dikush është të lexu Kur'an, janë ndërprer leximin e Kur'anit. Dikush është duke i fal 2 recat që ka hyrë në xhami, janë ndërprer ose ja pengon namazin. Pa, nuk po themi që detyrimisht me vepru kështu, por se nëse i shen xhami që janë të angazhuar me diçka tjetër, shkon në qetësi, edhe i fal edhe ti 2 recat, edhe ulesh.